Përshëndetje dhe mirë se vini në këtë edicion informativ kundër të tjera do të ndiqni. 6 ditë pas tragjedisë së zjarreve në periferitë të Athinës, News24 ishte në një prej kampeve në zonën e Matit, ku ndodhen edhe shumë emigrantë shqiptar, shtëpitë të cilëve janë shkëmbuar. Ata rrëfejnë momentet e tmerrit, ndërsa falenderojnë autoritetet greke që u kanë ardhur në ndihmë. Presidenti i Republikës i ka cilësuar emocionale dhe të pathelluara reagimet e socialistëve pas vendimit të tij për të kthyer në kuvend ligjin për teatrin. Meta apelon forcat politike të mos kryejnë konflikte artificiale, por të udhëhiqen nga interesi kombëtar. Dyshime se ish kryeprokurori Adriatik Llalla mund të titërsonte provat detyruan prokurorin të ndërhynte dhe vendoste sekuestro. Mbi to News24 zbardh vendimin e gjykatës për krime të rënda ku hidhet dritë mbi skemën e përdorur nga ish zyrtari i lartë, ndaj të cilit rëndojnë dyshimet për pastrim parash. Breshëri i plumbash ndaj një banese në fshatin Porav të Fierzës, fatmirësisht pa shkaktuar të lënduar, dyshohet se ngjarja ka lidhje me konfliktin që pronari i banesës ka patur me drejtuesin e furgonit të linjës Tiranë-Fierzë që është qelluar mbrëm me armë. Përcillet me nderime në banesën e fundit, simboli i rezistencës kombëtare të Kosovës, Adem Demaçi u nda nga jeta të njëjtë në moshën 82 vjeçare. Presidenti tha që se Demaçi ishte kolosi i pavarësisë së Kosovës. Gjashtë ditë pas tragjedisë së zjarreve në periferitë të Athinës, News24 ishte në një prej kampeve në zonën e Matit, ku ndodhen edhe shumë emigrantë shqiptar, shtëpitë të cilëve janë shkëmbuar. Ata rrëfejnë momentet e tmerrit, ndërsa falenderojnë autoritetet greke që u kanë ardhur në ndihmë. Ndodhemi këtu në Mati, në zonën ku ka ndodhur tragjedia e madhe. Jemi në orët e mbrëmjes, pasi kanë mbaruar darkën e ofruar këtu në kampin Ajos Andreas ku strehohen përkohësisht. Pak metra larg shtëpive të djegura nga zona ku kanë humbur jetën dhjetra qytetar në një kamp pushimi, janë detyruar të strehohen shumë familje të dëmtuara, njerëz që kanë humbur shtëpinë, e midis tyre edhe shqiptar. Gazetarja e News24, Ira Londo, ka qenë në një nga kabinat ku janë strehuar disa shqiptar që kanë humbur shtëpinë, dëshmitar të asaj çfarë ndodhi, që rrëfejnë orët e tmerrit, kur disa zona në Atikën perëndimore u përfshin nga zjarri. Kemi humbur shtëpinë. Tani jemi strehuar këtu. Pas nuk e dim se do ndodhi. Isha në shtëpi. Sa po pam të henën plakën në 5:30 pas ditës, rreth 20 minuta. Marrë gruan edhe fëmijët, vllain, dhe ikëm rrugës për në Rafin. Rrugës shikonin njerëz, makinë, bridhin, ulurinin, trafik i madh. Nuk dini çfarë bënin. Në ato momente. Po. Disi lanë makinën mes rrugës dhe u bllokuan të gjithë. Na e ndodhi edhe kjo tragjedia madhe. Ati ka lënë natë. Ishte e tmerrshme. Dhe unë nisëm drejt limanit të Rafinës, pastaj të nesmen në prunë këtu te kampi. Jam me nusin edhe 2 fëmijët. Për fat që isha në shtëpi, se mos isha në shtëpi për gjysmë ore do ishi djegur. Rreth 25 familje shqiptare, banor në fshatin Mati në Atika, që prej 3 ditësh po qëndrojnë në kamp. Orendit, ndërresat, sende personale, gjithçka në shtëpinë e tyre është djegur. Ata rrëfejnë se menjëherë pas tragjedisë, shteti grek është solidarizuar dhe ka reaguar njësoj edhe për shtetasit grek, edhe për emigrantët shqiptar, duke u siguruar stre, ushqim dhe rroba. Shteti grek ka reaguar shumë mirë me ne. Na kanë sjellë këtu që të martën ndaj kemi ardhur. Ata janë të shqetësuar për të ardhmen e tyre, sepse tashmë kanë mbetur në qiell të hapur, ndërkaq në kampe të tjera janë dërguar familje të tjera të dëmtuara. Kjo ishte një fragment i vogël nga dëshmitë me cilët ne jemi ndeshur sot gjatë gjithë ditës këtu në Mati, në kampin më të afërt të zonës më të dëmtuar nga zjarret e frikshme të 2 ditëve më parë. Por News24, Ira Londo.
Në përgjigje të reagimeve publike mbi vendimin për mosdekretimin e ligjit për shëmbjen e teatrit kombëtar, Presidenti i Republikës u kërkon palëve politike të shmangin sidhjet emocionale dhe të lexojnë edhe me durim. Në deklaratën për shtyp të zëdhënësit të këtij institucioni, thuhet se presidenti Meta apelon forcat politike të mos krijojnë konflikte artificiale, por të udhëhiqen nga interesi kombëtar. Vendimi i presidentit të Republikës për rikthimin në parlament të ligjit për teatrin kombëtar u pasua nga një seri reagimesh publike, ndërsa opozita e përshëndeti aktin e mosdekretimit të ligjit, Partia Socialiste dhe kryetari i Bashkisë së Tiranës shprehen zhgënjimin duke deklaruar se mazhoranca do ta rivotojë ligjin me nisjen e sesionit të ri parlamentar në shtator. Pas këtyre qëndrimeve, presidenti i Republikës ka shprehur keqardhjen duke i cilësuar ato emocionale të pathelluara dhe fton palët politike ta lexojnë dekretin me durim. Presidenti i Republikës i fton të gjithë të shqetësuarit për ndërtimin e një teatri të ri të kenë durim e të lexojnë me objektivitet dekretin, të gjithë arsyetimin, argumentet dhe konstatimet ligjore të cilat bazohen vetëm në Kushtetutën e Shqipërisë, konventat e marrëveshjet ndërkombëtare, ku vendi ynë është palë, detyrime që lindin prej tyre dhe legjislacionin tonë në fuqi. Sipas zëdhënësit të zyrës së shtypit të presidencës, dekreti i kreu të Republikës i ka mbështetur 9 argumentet vetëm mbi dokumentin zyrtar bashkëshoqërues të ardhur nga Kuvendi i Shqipërisë, ndaj u kërkon forcave politike që përpara këtyre konflikteve artificiale të udhëhiqen nga interesi kombëtar. Presidenti i Republikës është i bindur se nëse të gjithë do të udhëhiqen vetëm nga interesi kombëtar dhe publik, jo vetëm garantohet ruajtja e kompleksit teatror e restaurimit i si pjesë e trashëgimisë kombëtare, por edhe garantohet ndërtimi i teatrit të ri në mënyrën më transparente e më të përgjegjshme, duke respektuar plotësisht legjislacionin aktual, si dhe duke shmangur çdo konflikt artificial. Më 5 korrik, mazhoranca votoi me 75 vota pro ligjin për shembjen e teatrit, duke i hapur rrugë ndërtimit të një godine të re, ndërsa opozita protestoi duke hedhur kartonat kuq. Tashmë pritet që ky ligj të rikthehet në kuvent në muajin shtator. Aktori i njohur Robert Ndrenika përmes një statusi në Facebook i është përgjigjur kryetarit të Partisë Demokratike lidhur me deklaratën e këtij të fundit se artistët u mashtruan nga qeveria për ndërtimin e teatrit kombëtar. Ndrenika shkruan se ka firmosur peticionin me kushtin që të mos jepet asnjë centimetër nga trualli publik për ndërtimin e kullave. Përmes një statusi në Facebook, aktori i njohur Robert Ndrenika i është përgjigjur kryetarit të opozitës Lulzim Basha, lidhur me deklaratën e këtij të fundit se nuk ka asnjë interes të ndërtohet një teatër i ri pa kulla dhe se artistët u mashtruan nga qeveria për ndërtimin e teatrit kombëtar. Ndrenika shkruan se ka firmosur peticionin me kushtin që të mos jepet asnjë centimetër nga trualli publik për ndërtimin e kullave dhe se për këtë ka marrëbesën e shqiptarit. I dashur zoti Lulzim Basha, të falenderoj shumë që më hape syt dhe më rrite vigjilencën në lidhje me bisedimet që kam bërë me kryetarin e bashkisë për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar. Siç të kam bërë me dije, kam shkelur mbi veten time dhe kam rënë dakord që teatri të ndërtohet me PPP, ndonse edhe sot jam i bindur se teatrin e ka për detyrë ta ndërtojë shteti shqiptar. E kam bërë këtë dakordsi me kushtin që të mos jepet asnjë centimetër katror për ndërtim kullash dhe për këtë kam marrë besën e shqiptarit. Në rast se shkelet kjo besë, që nuk është e mundur, shpreh gatishmërinë për të marrë pjesë në aksionin e vendosjes së minave për të rrezuar kullat, për ta vërtetuar që nesër jam i gatshëm të minojmë kullën që ka ngritur PPP-ja te stadiumi Qemal Stafa. Mëtej Ndrenika shton se i ka kryer detyrat e tij, por i vjen keq për të rinjt që bien viktima të sherrëve politike, që me siguri edhe për 70 vite të tjera do duhet të zhvillojnë jetën artistike tek jashtë quajturi Teatër Turbina. Dyshime se ish kryeprokurori Adriatik Llalla mund të tjetërsonte prova, detyruan prokurorin të ndërhynte dhe të vendoste sekuestro mbi to. News24 zbardh vendimin e gjykatës për krime të rënda, ku hidhet dritë mbi skemën e përdorur nga ish zyrtari i lartë ndaj të cilit rëndojnë dyshimet për pastrim parash. News24 zbardh vendimin e gjykatës për krime të rënda që vurin nën sekuestro pronat e ish kryeprokurorit Adriatik Llalla, ndaj të cilit po zhvillohen hetime për akuzën e pastrimit të parave. Në hyrje të vendimit bie në sy fakti se çështja penale ndaj Llallës është regjistruar kryesisht mbi bazën e të dhënave të publikuara në media, ku ndër të tjera flitet për jetën e luksit që bënte ish prokurori përgjithshëm dhe familja e tij.
Një tjetër argument që prokuroria ka marrë në konsiderat është edhe fakti se po përmes medias janë informuar se ish kreu të organit qendror të akuzës i është ndaluar hyrja në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në vijim, prokuroria rindërton skemën se si Adriatik Llalla dyshohet se pastronte para. Konkretisht ai blinte prona në periferi të Tiranës me një çmim të lirë dhe pasi rivlerësonte i shiste me çmim të lartë. Në vendimin e gjykatës thuhet ndër të tjera se ish kryeprokurori bleu 3000 metra katror tokë në shumën prej 1.5 milion lek dhe pasi e rivlerësoi e shiti në shumën e 249.000 eurove. Nga ana tjetër, në po të njëjtën zonë, ish kreu i organit akuzës, pasi ka shitur këtë pronë, ka bler një sipërfaqe tjetër toke prej 4500 metra shkatror në shumën e 4.5 milion lekësh, të cilën më pas e ka rivlerësuar gati 10 fishin e çmimit të blerjes. Referuar fakteve të mësipërme, prokuroria ka dyshime se Llalla ka konsumuar veprën penale të pastrimit parave, përsa kohë që jo vetëm nuk i ka deklaruar pasuritë në kohë, por ka kryer transaksione me të njëjtin person, duke bler prona nën çmimin e tregut e duke i shitur me vlerë disa herë më të larta. Në vendim thuhet gjithashtu se pronat e ish kryeprokurorit u vunë nën sekuestro pasi ekzistonin dyshime se ai mund të ndërhynte për t'i tjetërsuar ato. Breshëri plumba shënda një banese në fshatin Porav të Fierzës, fatmirësisht pa shkaktuar të lënduar. Dyshohet se ngjarja ka lidhje me konfliktin që pronari i banesës ka patur me drejtuesin e furgonit të linjës Tiranë-Fierz, që është qelluar mbrëm me armë. Familja e Lekëndout bën apel për mbrojtje nga shteti. Një banesë është qelluar me plumba në fshatin Porav të njësisë administrative Fierz, duke shkaktuar situatë të rrezikshme dhe panik tek familjarët e Lekëndout. Plumbat, si shikohet dhe nga këto pamje të siguruara nga vendi i ngjarjes, kanë depërtuar brenda banesës, ndërsa duket se vetëm fati ka shpëtuar Ozandon dhe 3 fëmijët e saj të mitur, teksa bashkëshorti ishte duke vaditur tokat bujqësore poshtë banesës. Pas ngjarjes, i zoti shtëpisë ka njoftuar disa të afërm, të cilët kanë mbërritur në zonën e thellë dhe kanë marrë fëmijët, teksa gruaja po qëndron e vetme në banesë, e vënën plumba për të dytën herë. Në një prononcim për News24, Ozandon tregon ngjarjen në banesën e saj. Me datën 5 korrik, banesa ime është qelluar me armë zjarri, po dhe me datën 27 korrik këtij muaji, është qelluar nga ora 2 pa i qerek, me armë zjarri, kam qenë me fëmijën brenda, nuk kam ditë gjë në botë, ka kanë orë plumba dhe s'kanë orë në shtëpi, na kanë orë në të kuzhina në dhomë. Mia mi janë të merru. Burri ka qenë të ora, duke vadit, duke vujnë pjantat, është gjitë përpjet kur ka dëgju krismat, kur ka himran, ka po të merë ne, në mua dhe në fëmijët e mi. Dhe nga të meri, a e një shnër të gjithë i kam thënë një shnër, nga të meri është larguar nga banesa. Ne kontaktuam edhe fëmijët, të cilët janë strehuar pranë të afërmve, teksa janë të trishtuar nga ajo çfarë kanë përjetuar. Kjo është e dyta herë që ka ndodhur. Kanë gjujt me armë, edhe herën e parë kam qenë në mal me bagtit, edhe thjesht na ka lajmëruar babi, ikni të një kojmshie dhe kena ik me mamin të një kojshie. Herën e dytë kena qenë gjithë në shtëpi. Kjo ka ndodhur djem, bra? Po. Më pas kemi dëgjuar krismat dhe jemi fiksuar shumë. Mami na ka mbledhur gjithë, duke u strukur në një cep të mumit. Më pas nuk e dim se si ka ndodhur, thjesht na të merrum. Ju ishit brenda kur kanë depërtuar plumbat, sepse nga pamjet që kanë parë, plumbat kanë depërtuar brenda banesës? Kemi qenë brenda. Unë njoftova policinë nga frika. Njoftuar ti? Po. Dhe kanë sekuestruar disa gjoje plumbash, kanë shikuar dëmet në shtëpi. Lediana, 12 vjeçare dhe nëna e saj, kërkojnë mbrojtje nga shteti. Jam me të merrume, ju lutëm kërkoj me më strehu fëmin, jam larg, jam me të merrume, nga të merri që këna pa mësë. Kërkojnë mbrojtje nga policia, sepse jemi të merruar nga ajo që ndodhi, dhe nuk mund të jetojmë në atë banesë sepse është e shkatruar. Ngjarja dyshohet se ka lidhje me furgonin e linjës Tiranë-Fierz, i cili u qellua me plumba teksa gjatë të shtunës kthehej nga Tirana. Automjeti me targ AA 982 MG është prekur nga 3 plumba teksa qarkullonte në fshatin Porav, ku fatmirësisht nuk janë shkaktuar pasoja për drejtuesin dhe as për 2 pasagerët.
Lek Ndou dyshohet se i kishte qelluar me shuplak gjatë 5 korrikut djalit të shoferit të furgonit, pasi ky i fundit i kishte hyrë keq në ur mjetit që drejtohej nga Ndou. Por pasoja i për tu hakmarr ka shkuar dhe i ka qelluar me armë në banesë. Ndou është i dyshuari kryesor për ngjarjen e një dite më parë, ashtu sikurse familjarët e shoferit të furgonit dyshohet se janë autor të shtënave me armë drejt banesës së Lek Ndout. Të dy familjet në konflikt, pjesëtarët të cilëve janë shoqëruar në polici, nuk kanë denoncuar njëri tjetrin, çfarë le të kuptohet se ata mbi ligjin, po kërkojnë të zgjidhin konfliktin me kanun, i cili fatkeqësisht ende mbizotron në zonën e thellë veriore. Një 33 vjeçar maqedonas është arrestuar në Elbasan për trafikim të armëve të zjarrit. Sipas policisë, në pranë nga ka rënë Elber Suma, lindur në Shkup dhe banues në Kosovë. 32 vjeçari është arrestuar në Prenjas pasi gjatë kontrollit në automjetin e tij tip Alfa Romeo. Policia ka zbuluar 2 armë zjarri tip pistolet, 2 krora dhe 5 fishek. Sipas policisë, këto armë zjarri së bashku me municionet përkatëse i kishte futur në mënyrë të kundralishme nga Maqedonia, me qëllim për t'i shitur ato më pas në qytetin e Elbasanit kundrejt vlerës 500 euro copa. Sipas Komitetit Shqiptar të Helsinkit, shteti ynë nuk i ka kapacitetet për të përballuar fluksin e shtuar të emigrantëve nga linja e mesme. Pas një vëzhgimi në pikat tona kufitare, është konstatuar mungesë personeli dhe e mjeteve logjistike. 6 mujori i parë i vitit 2018 ka njohur fluks në rritje të emigrantëve të palishëm, të cilët kanë kaluar kufirin shqiptar, ndërsa në pikat kufitare ka mungesë në logjistik. Shteti shqiptar nuk ka kapacitet për të ushtruar kontrolle në të gjithë kufirin e gjelbër. Konstatimet vijnë nga Komiteti Shqiptar i Helsinkit, pas monitorimit 2 ditor në të gjitha pikat kufitare në jug të vendit. Të pari, kapacitetet infrastrukturore, qoftë të pikave të kalim kufirit ku ne ishin për monitorim, ishin të kufizuara. Pra nuk ishin ambiente që të siguronin kryen e procedurave paraprake ku këta persona të qëndronin deri në transferimin e tyre në sistemin e-motation të procedurave të azilit. Kishin mungesa në personel. Kemi një konsiderat një fluks të shtuar minimalisht, përkthyesi duhet të jetë pjesë organikës, qoftë në kuadrin ligjor ekzistues. Mungesat e psikologut, ku ka të mjetur të pashoqëruar, është e detyrueshme që pyetja të bëhet në prezencën e psikologut. Mungesa e mjekut, mjeku shpeshherë vinte nga drejtoritë rajonale spitaleve përkatëse, Sarandës apo Xhirokastrës. Ai mund të jetë i smur me sëmundje infektive ose për shkak se vjen nga vendet e luftës duhet të ketë një kujdes të menjëhershëm. Vetëm në këtë muaj raportohet që 40 shtetas të huaj të kenë hyrë në Shqipëri për të kërkuar azil. Sipas drejtoreshës ekzekutive të Komitetit Shqiptar të Helsinkit, Eria Skëndaj, policia jonë kufitare nuk i ka kushtet infrastrukturore dhe logjistike për të monitoruar kufirin e gjelbër. Praktikisht, shteti shqiptar nuk mundet me kapacitetet njerëzore që ka, por dhe me mungesën e infrastrukturës logjistike, nuk ishin makina për të bërë kontrollin, makina 4x4, forestrat për të bërë kontrollin e kufirit të gjelbër, dhe në qafbot, në mënyrë veçantë na u evidentua kjo si problematik, kufiri kontrollohet nga patrullat në këmbë. A mund të kontrollohet kufiri në kushte të tilla? Në përfundim, Komiteti Shqiptar i Helsinkit thotë se shteti shqiptar nuk ka kapacitetet e trajtimit të një fluksi të madh klandestinësh. Familja e ndue dedës me 3 invalid jeton në hyrje të qytetit të Rrëshenit në një varfëri ekstreme. Nëna e 2 fëmijëve të smur bën thirrje për ndihmë që t'i lehtësohen sa të pak mundimet e përditshme. Familja e ndue dedës banon në hyrje të qytetit të Rrëshenit, në afërsi të urës së lumit Fan. Në këtë shtëpi jetojnë 4 persona, 3 prej të cilëve janë invalid. Kryefamiljari ndue deda vuan nga një paralizë e rëndë dhe nuk mund të flasë. Madje as nuk mund të lëvizë, ndërsa 2 fëmijët, Alfredi dhe Arta, vuajnë nga epilepsia, e cila i ka lënë me dëmtime të rënda psikike, të paaftë për të punuar. Kena kushte, kena zana, janë me pension, me invalid, edhe se të bëjnë vetën, me të në punë për ujë, për ishë me ujë, me lëme, me ujë, me shpëllohet, me gjitha. Familja jeton me të ardhurat prej 290.000 lekësh të vjetra pension invaliditeti, të ardhurat të cilat nuk i mjaftojnë për të përballuar jetesën, pasi një pjesë e tyre shkon për ilaçet dhe vizitat e shumta nëpër spitale. Liza her pas here del për të mbledhur kanaçe për të siguruar kështu bukën e përditshme.
Kena dalë timlet për i të bukët për me marrë ushqimin. Kam dalë që ashtë ka një timlet, herë në dhe herë me jo dhe sëtë bajsh për me marrë i të bukë, thatë. Gjatë dimrit në këtë shtëpi është thuajse e pamundur të jetohet. Era dhe i ftohti futen nga të katër anët. Liza shpreson që dikush do të ndihmojë që të lehtësohen sadopak mundimet e saj, që duket se nuk kanë fund. Rezervuari i vojnikut në Maqellar në vend që të shërbej banorëve të fshatit, ndërkohë që rrezikon nga infeksione dhe përmbytja. Urat e zeza derdhen në rezervuar dhe banorët thonë se njësia administrative nuk merr asnjë mas. Ky është rezervuari i fshatit vojnik në Maqellar të Dibrës. Në çdo vend të botës një rezervuar i tillë do të ishte një bukuri e shtuar për zonën dhe në shërbim të banorëve. Por rezervuari i vojnikut nuk funksionon prej vitesh dhe as pastrohet, duke u kthyer në një burim infeksionesh. Madje për shkak të mos shkarkimeve ai rrezikon të përmbysë edhe banorët në raste shirash të rrëmbyeshëm. Njëra e para është rrezik për kalamajt. Është shkolla fillore këtu. Pastaj gjithë shkë si e shikojsh ti, kjo është mendotje fekalësh. Gjithë katoni sipër derdhet, mbetjet e fekaleve derdhen në liqen. Pastaj, ki liqen me këtë mbushje që është tani, ngushtë, rrezikon dimrit të shemët edhe të merr shtëpitë përpara. Banorët e fshatit thonë se njësia administrative në Maqellar nuk merr asnjë mas dhe urat e zeza derdhen në këtë rezervuar. Si pasojë e kësaj situate, edhe puset e fshatit kanë dalë jashtë funksionit. Puset, ne jemi këtë në puse, ujë s'kena. Puset janë furnizohen me këtë. Është niveli i liqenit, janë edhe nivelet e pusit. Njerëzit nuk janë të ndërgjegjshëm fare, plus janë koshat, vinë hedhin mbeturinat tu. Ja, kjo duket nuk ka nevojë për komente, duket vetë. Rezervuari i vojnikut që dikur shërbente për vaditje me një thellësi maksimale prej 30 metrash nuk funksionon prej 3 dekadash.